Shkollat nënvjeçare të Sarandës vuajnë mungesa theksuar të infrastrukturës. Nxënësit janë të detyruar të mësojnë në këto kushte që duke në pamje. Kulakështira ka veshur muret e klasave, ndërsa banjot janë gjithnjë të ndotura, duke u shëndëruar në një burim infeksionesh. Në këto kushte, nxënësit e shkollës Adem Sheme i kanë drejtuar një zarf me disa letra, kreu të bashkisë Sarandës, ku kërkonin rekonstruksionin e godinës me qëllim që procesi mësimor të zhvillohet në kushte të përshtatshme. Rregullimi duhet të rregullohen banjat, banka dhe karrige dhe çeshim. Mendoj se banjat nuk janë funksionale, ka lagështi, është mungesa rroje së shkollës, banjat që nuk janë të shtruara mirë, banjat që janë shumë të pista, Një tjetër shkollë në Sarandë, 9 tetori, vuan mungesën e laboratorëve të kimisë dhe fizikës dhe përpasoi orët e praktikës. Në këtë lëndë, nxënësit i kalojnë në oborrin e shkollës. Kishim fizik dhe na nxori mësuesja nga që na bëri pushim gëdor. Banjat ishin më të rregullta, laboratori mungesa.